Vetëm pak ditë pas kthimit me pushime në Shqipëri nga Amerika, 24-vjeçari Albi Muhollari ka vrarë nënën e tij në mbrëmjen të shtunës në Përmet. Ngjarja e rënë ndodhi në lagjen Partizani, ndërsa viktima 68-vjeçare identifikuar si Zeniat Muhollari dyshohet se është mbytur me plasmas. Pista paraprake e policisë është se i riu që jetonte prej kohësh në SBA bashkë me nënën e ka kryer ngjarjen në kushtet e depresionit, madje baba i tij fajson mjekët për gjendjen e 24-vjeçarit. 25-vjeçari ka qenë kurohej nga shëndeti mental. Madje para pak minutash kur erdhi dhe forcat e policisë përmetit për të tërhequr trupin e të ndjerës nga banesa, ka thënë se duhet të futet në burg doktori dhe jo i mbir. Autori i dyshuar është arrestuar nga policia pak momente pas ngjarjes, ndërsa në ndërtimin e prokurorisë ka nisur hetimi për krimin e rënë në familje. 24-vjeçari është marrë në pyetje në ambientet e komisariatit të policisë përmet, ku kanë dëshmuar edhe të afërmit e tij, sipas të cilëve prindrit kanë qenë të shqetësuar për sjelljen agresive të djalit të tyre. Viktima Zeniat Muhollari dhe bashkëshorti kishin 4 fëmijë, Albin dhe 3 vajza. I riu kishte jetuar prej vitesh në Amerikë, por pak ditë më parë ishte kthyer në Shqipëri. Banorët e zonës thonë se familja nuk njihej për probleme apo konflikte më parë.